Shqipëria do të përfitoj 89.9 milion euro nga fondi IPA, ose një orë ndryshe si asistenca e para antarësimi që je Bashkimi Europian për vëndët aspirante. Këshilli Evropës ka miratuar dje një shumë totale për 1 miliard euro për Balkanin Perëndimor dhe Turqin, në kuadër të mbështetjes së reformave të bashkëpunimit ndërrajonal. Si pas skemës së shpërndarjes, 89.9 milion euro të dhona për vëndin ton do të shërbejnë për reforma në demokraci, qeverisje, në krijimin e shtetit ligjor, si dhe në mbështetjen e të drejtave themelore të njeriut. Ndërkohë, për kraje do të ketë edhe punësimi, arsimimi, si dhe politikat sociale. Duke i krahasuar me vendet e tjera, vjetëre se fqin ynë Serbia ka marrë një fond dy fish më të lartë se sa vendi ynë, referuar dhe shtrirë së saj më të madhe geografike. Në rëndë zbritës, shteti do të marrë më shumë fonde nga Bashkimi Europian. Do të jetë Turqia me 255.1 milion euro, e ndjekur nga Serbia me 196.6 milion euro dhe nga vendi ynë me 89.9 milion euro. Ndërkohë, për Kosovën janë miratuar plot 78 milion euro për të mbështetur reformat në demokraci, qeverisje, në forcimin e shtetit ligjor, energji, bujqësi, si dhe zhvillimin rural. Pritet edhe rikonstruktimi i hekurudhës Maqedoni, Kosovë, Serbi. Shqipëria pritet të përfitoj edhe nga skemat e financimit shumë shtetëror dhe ndërlidhse. Bashkimi Europian do të jap plot 155 milion euro për të financuar projekte të mëdha infrastrukturore dhe energjetike që synojnë të ndërlidhin vendet e Ballkanit.